Kapitulli 8 Disa cilësi thelbësore të u dheqsis. Duhet pra që peshkopi peshkopit jeti patëmet, burri një gruajet vetme, jeti përmbajtur, i arsueshëm, i matur, mikë pritës, i zotit të mësojt të tjerët, të mos jeti pasverës, të mos i dhunshëm, të mos jeti kopratës, por i butë, jo grindavecë të mos lakmoj paran. Njeri që e qeveris mirë familje në vetë dhe i ka fëmijet të bindur me gjdo loj mirë sjeljeje. Sëpse në qovë se dikush nuk diti qeveris familje në vetë, si do të kujdeset për kishën e perëndis? Të mos jetë i posa në besim, që të mos i rritet mëndja dhe të bjerë në gabimet e djalit. Madje, duhet që a i të ketë dëshmi të mirë edhe ndër të jashtmit, që të mos shahet dhe të bjerë në lakun e djallit. Një Timoteot, kapitulli 3, vargu 2-7. Jezusi i përgatiti në mënyrë të shkëllqyër di e vetë për rolet e tyre në të ardhmen. A i mësoj me shembul dhe me parim. Jezusi nuk u kërkoj të 12 vetë të uleshin, dhe të mbanin shënime në një klasë formale shkolle. Klasat e Jezusit ishin autostradat e jetës, parimet dhe vlerat e ti shfaqeshin për mes përvojave të përditshme. Jezusi i vuri dishepuit në staj, gjë që i aftësoj të mësonin në përmjet dështimit dhe suksesit. A ju delegoj atyre aqa autoritet dhe përgjësi, sa ata mund të mbanin mësimi mrekullueshëm më më i Jezusit tek Gjoni kapitull 13 deri në 16 ishte fjalimi i tij me rastin e diplomimit të apostujve. Perëndia i përgatit drejtuesit me një vend dhe detyrë specifike në mendje. Metodat përgatitore i përshtaten misionit dhe dhuntit natyrore e shpirtërore jepen me një qëllim të qartë. Shembulli i kësaj është Pali, i cili kur nuk do të kishte mundur të arrinë të kaj shumë, pa një përgatitje me një qëllim të caktuar dhe pa ndihme në jënore. Në mënyrë të njashme, përëndia e përgatiti Adoniram Gjutsonin, për të bërë një pioner misionar në Burma, duke i dhenë këti drejtu si të shquar, si lësit e nevojshme për të futur unë gjillin në nën kontinentin indian. Vetë sigurit të drejtëshpuar nga përullësia, energji të frenuar nga menquria, vetëmohim, kuraj dhe një pasion për të humburit. Martin Luteri është përshkruar si një njeri të cilit mund t'i afroeshe leht. Ka që jo fodull dhe i thjesht ishte në shijet e ti, sa që njerëzit pjusnin veten se si mund të atëshon të jetën me aq pak gjëra. A i kishte mirë kuptim, humor të këndshëm, një të qeshur me gjithë zemër, sinqeritet dhe ndershmëri. Përveç këtyre cilësive, a i kishtë kuraj, bindje dhe pasion për krishtin. Nuk është që di që a i frimzoj besnikri të forta si që liku. Profesor Wagner e përshkroj Hudson Taylorin, pionerin misionar në kin, si një njeri plot me besim dhe me frimën e shend, krejtësisht i dorzuar të përëndia dhe thirrja e ti me një vetëmohim të madh dhe me të vërtet, me fuqi të rrallë në lutje, me aftësi të mrekullueshme organizuese, me këmbëngulje të pareshtur, me një ndikim të habitshëm te njerëzit e për më tepër, me një thjeshtësi fëminore për veten. Perëndia u dha këtyre drejtuesve dhunti dhe talente që i përshtateshin misionit për të cilin ata ishin thirrur. Ajo që i ngrinte këta burra Mbi shokët e tyre, ishte shkalla në të cilën ata i zhvilluan këto dhunti në përmjet përkushtimit dhe disiplinës. Disiplina Pak të cilësi thelbësore, të gjitha dhuntit e tjera mbeten gjurge nuk mund të rriten, prandaj disiplina dele para në listën tonë për para se të mund të mposhtim botën, duhet të mposhtim së pari vetën. Një drejtues është a i që kam suar ti në nështrojt një disipline të detyruar nga jashtë, dhe më pas, i është nështruar një disipline edhe më rigoroze nga brenda. Ata që ngren krye kundra autoritetit dhe përbuzim vetë disiplinen, që u bëjmë bisht vështirësive dhe u shmangen sakrificave, nuk janë të kualifikuar për të drejtuar shumë prej e tyre, që e lem për gjusëm shërbesën, nuk u mungojnë dhuntit e nevojshme, por kanë fushat të më mëdhat jetës e tyre, që qarkullojnë të lira jash kontrolit të frymës së shendë. Njerëzit për tacë dhe të që organizuar nuk bëhen kur u dheqës të vërtet. Shumë prej njerëzve që synojnë të u dheqin dështojnë, pasi kur nuk kanë mësuar të ndjekin. Ata janë si djelmosha që luajnë loj luftash në rrugë por që prap gjithë shka është e qetë. Kur i pyët, a keni bërë armbushim, ata përgjigjen. Jo, por ne jemi të gjithë general. As kush prej nesh, nuk do t'i bindet urdrit për sulm. Donald Barnhouse, me interes vurire se mosha mesatare e 20.000 vetave të renditur në Who's Who in America, liber për njerëzit e fanshëm në Amerikë, ishte në 28 vjetës. Disiplina në fillim të jetës, e cila është gati të bëjë sakrifica, me qëllim që të përftoj përgatitjen e dur për detyrat e jetës, ha rrugën për arritjet më dha. Një shtetari math, mbajti një fjalim që këthe u rrjedhe në qështjeve komtare. A mund t'ju pyë se sa koj ju është dashur për ta përgatitur atë fjalim? Pyëti një admirues. Një jetë të tërë, u përgjit shtetari. Iriu me aftësi drejtuese, do të jetë duke punuar, ndërko që të tjerët e shkojnë kohëndëm, është duke studuar ndërko që të tjerët dremisin, duke u lutur, ndërko që të tjerët shohin ëndra me sy apur. Zakonet e mshekta janë mundur, qoftë në mendime, vepra, apo në veshje. Drejtu e si që po zhvillohet, hasi që duhet, që ndroni patundur, dhe e përgatit vetëm për të luftuar një luft të mirë. Pas një më dyshje, a i do të ndërmar dhe tyrën e pak nëjqme që të tjere të shmangin, apo dhe tyrën e fsheur, së cilës të tjere të i bëjnë dreda, pasja jo, nuk u siel rokitjet e publikut. Ndërsa fryma më bushjetën e ti, a i mëson të mos sprapset nga rethanat e vështira, apo të tërhiqet nga njërës të vështirë. A i do të administroj me mirësi dhe kuraj e qërtimet, kur kjo gjë është e nevojshme, ose do të ushtroj disiplinën e nevojshme, kur interesat e punës të përëndis e kërkojnë këtë gjë. A i nuk do të shtyj për më vonë punët, por do të parapëlqej të mbaroj të parën atë më të vështirën. Lutja e ti do t'jetë, përëndi, më bëjtë ngurët në mua frikacakun me zë patetikë që kërkon me ngulm për qetësi, pushim dhe gëzim. Vetja ime, kryetratari im, shoku im më i rem, armiku im më vdekje prurës, barikad ndaj gjdo rrugë e që marë. Përsa i përket të qortuarit me dashuri, apo të folurit hapur, pak njerës kanë qënë më besnik dhe kurajoz, se sa Fred Mitchell, drejtori britanik, i misioneve në tokën kineze, China in London Mission dhe kryetari konventës anglezës Keswickut, i matur dhe plot pasion, a i nuk të rikje për para një bisedet pa këndshme. A i fliste gjithmon me dashuri, pas i ishte lutur, por fjalet e ti nuk ranë gjithnjë në vesh të bindur. A i të se sa shumë kishte vuajtur kur besnikëria e ti ndaj punës së përëndis, kishte quar në humbje në shoqëris me dikë. Kur arriti në një moshë më të madhe, Fredi kalon të edhe më shumë kohë në lutje për para se të fliste. Shpesh, kur i duaj të merrej me një qështje disiplinimi, apo të ndërpriste dëshirat e të tjerve, a i shkruan të një letër dhe e mbante për disa ditë. Nga një herë, pas i e kishte e disa herë, siguroj se ishte mirë që të adërgonte e kështu e pastonte. Herë të tjera, a i e griste letërën dhe shkruan të një tjetër. Kur Thomas Kokran, themeluesi i lëvizjes botërore të dominimit, u intervistuar në lidhje me fushën e misionit, aty u bë kjo pyetje. Në cilën pikë të misionit e ndjeni se jeni specifikisht i thirrur? Ai u përgjigj kështu: Unë vetëm di se duhet të dëshiroj që të jetë ajo më e vështira që ju do të mund të më ofronit. Përgjigjja e një personi të disiplinuar. Luton Stachei, e përshkroj kështu Florence Nightingale-in. Nuk ishte me anë të mbëlsisë së këndshme dhe vetmoimit për gruaje që ajo vuri i rregull në mes të kaosit në spitalet në Skutari. Që nga burime të veta, ajo kishte veshur ushtrim britanike, që kishte shtrirë zotërimin e saj mbi fuqitë e shumta dhe zvaritës e të botës zyrtare. o me anë të metodave strikte, me anë të një disipline të hekurt, me anë të vëmëndje së mpret dhe i detajeve, fal një punet të palodhur nga vendosëmëria e patundur e një vëllnetit të paepur. Pra pas tjelje së sajt të shkëlqyër dhe të qetë, zjenin zjarët e ashpra dhe pasionante. Samuel Chadwick, predikuesi i math metodist dhe drejtori i kolegjit klif, pati i ndikim të për të math në brezin e ti. A ingrihe gjdo mëngjes në orën gjasht, dhe lahej me ujë të ftohtë, në dimër dhe në verë. Drita që mban të ndezur gjatë studimit, rrallë herë fikej para orës 2 të mëngjesit. Ky stil rigoroz jetese ishte shprehja e jashtme e disiplinës së tij të brendshme intensive. Gjatë gjithë jetës së tij, George Whitefield ngrihej çdo mëngjes në orën 4 dhe binte për të fjetur në orën 10 të mbrëmjes. Kur shkonte ora 10, a i ngrije nga ku ishte ullur, pavarësisht se cilët mund të ishim vizitorët, apo që biset për dhe u thoshte me mirë kuptim miqve të ti. Hajde një zotrinjë, është koa që të gjithë njerëzit e mirë të shkojnë në shtëpi. Barclay Buxton, i Japonis, inziste të kryshterët të qonin jetë të disiplinuara, pavarësisht nëse puna e tyre ishte në biznes, apo punë në njëllore. Kjo përfshin dhe disiplinë në studimet biblike dhe lutje, në dhënjën e të djetës të të holave të tyre, në përdorimin e kohës të tyre, në mbajtjën e vetës të shëndechëm, duke ngrënë e fjetur mirë dhe duke bërë ushtrime. Përfshin të domos do e miqësisë të disiplinuar dërë të kryshterët që kishin shumë ndryshime nga njëri tjetri në shumë gjëra. Këto disiplinat jetës të ti dhe nëzitjet e ti për të tjerët erdhen nga përvoja e tij. Kto pjesëz të biografisë personale ilustrojnë kuptimin e një poeti të panjohur. Lartësit që njerëzit e mëdhenjë arritën dhe imbajtën, nuk u arritën me floturime të papritura. Por ndërkohë që shokët e tyre flinin, ata ngjiteshin përpjet mundim shumë natën. Nëse një drejtues shfaq vetë disiplinim të fortë, të tjerët do ta vënë dhe zakonisht do të bashkëpunojnë me prirjet që ai ka për ta. Ka edhe një element tjetër të disiplinës, të cilës i kushtohet shumë pak vëmendje. Ne duhet jemi po aq të gatshëm të marrim nga të tjerët sa edhe u ju atyre. Disa njerëz sakrifikues gjejnë kënaqësi në sakrifikimin e vetes së të gatshëm të lejojnë të tjerët të bëjnë të njëjtën një gjë. Ata nuk duan të ndjen të detyruar ndaj të tjerëve por udhëjësia kërkon të jesh i hapur ndaj të tjerëve. Të refuzosh të marrësh mirësi me ndihmë, do të thotë të izolohesh. të heqësh të tjerëve mundësitë dhe ta privosh veten nga jetesa normale. Peshkopi West Scott e pranoi në fund të jetës së vet që kishte bërë një gabim të madh. Ai gjithmonë kishte ndihmuar të tjerët, por po me të njëjtin rigorozitet. Ai u kishte rezistuar të tjerëve që të mos i shërbenin ati. Si rezultat, jetajti kishte një boshlëk, ku mund të kishte zënë vënd mi qësia e ëmbël dhe kujdesi njerëzor. Vizioni Ata që kanë dikuar më shumë e më gjatë të brezi tyre, kanë qënë parashikues, njerës që kanë parë më tepër dhe më larkë se të tjerët njërës të besimit, sepse besimi është vizion. Mojësiu, njëri prej drejtuesve më të mëdhejnë të historisë, duroj si kur të shifte atë që është i padukshëm. Besimi i ti përqoj vizionin. Shërbëtor Elias e pa qartë ushtrinë e madhe që i kështë e rrethuar, por Elia pa ushtrinë qelore. Besimi i ti përqoj vizionin pa u James shkroi. Njeriu i Perëndis duhet të ketë një urim mbi gjërat shpirtërore. Ai duhet jetë të jetë në gjendje të shikojë malet e mbushura me kuaj dhe karroca të zjarta. A i duhet jetë në gjëndje të interpretojë atë që është shkruar nga gishti i përëndis në muret e ndërgjegjes. A i duhet jetë në gjëndje të përkthej shënjat e korave me fjalë që shprejnë kuptimin e tyre shpirtëror. A i duhet jetë në gjëndje të përkthej shënjat e korave me fjalë që shprejnë kuptimin e tyre shpirtëror. Duhet jetë në gjëndje të heqë më njanë her pasere, perde në gjërave materiale dhe të lejoj të vdekshmit të shikojnë lavdit shpirëtërore të cilat kurorzojnë pajtuesin e përëndis. Njeri u i përëndis duhet të deklaroj modelin që i është reguar ati në mal. a i duhet të shpalë vizionin që i është dënë në ishullin e zbulesës. A i nuk mund të bëjë jasnjërën për e këture gjërave pa pasur njohuri shpirëtërore. Charles Kaumen, themeluesi i shoqërisë misionare orientale, ishte një njeri me vizion. Gjatë gjithë jetës së tij, ai dukej se shihte atë që turma nuk mund ta shihte dhe të shikonte më gjërsisht e në mënyrë më të plotë se shumë veta të kohës së tij. Ai ishte një njeri me horizonte të largëta. Vizioni kërkon jo vetëm larg por edhe njohuri reputacioni prej njeriu të madh i presidentit McKinley, që ndronte pjesërisht në aftësinë e tij për të vendosur njërin vesh në tokë dhe për të dëgjuar gjërat që pa afroheshin. Ai e ktheu dëgjimin e tij në vizion. Ai shikonte atë të që shtrihej përpara. Një drejtues duhet të jetë në gjendje të shikojë rezultatin përfundimtar të politikave dhe të metodave që ai apo ajo pambron. Udhëheqësia e përgjithshme gjithmon shikon për para, për të parë se si politikat do të ndikoj në brezat e ardhshëm. Pionerët e mëdhenjë, misionarë, ishin njerës me vizion. Kerry shikon të të gjithë globin, ndërko që bashkë predikuesit e ti, shikonin kufirin e botës të gardhet e famulive të tyre. Henry Martin, pa indin, persin dhe arabin, botën mëslimane, ndërko që kisha në vendlindjen e ti, grindej për mosmarveshjet e parëndësishme teologike. Njerëzit toshin për Simpson, se puna e ti ishte të vazhdonte, qofte dhe vetëm, aty ku shokët e ti nuk ishin par gjithë të vlefshme për tu eksploruar. Një kolegë me i madhë në mosh, njëherë i tha Douglas Thorntonit, të Egyptit. Thornton, ti e ndryshen nga të gjithë të tjerët që njohë. Ti gjithmon shikon për fundimin e gjërave. Shumica e njerëzve prfshi këtu edhe mua e shohin më të arsyeshme që të bëjnë shpesh atë që vjen më pas. Thornton u përgjigj kështu. Kam zbuluar se frymëzimi i vazhdueshëm që përftohet nga të shikuarit e synimit është gjëja kryesore që më ndihmon të këmbul. Një ideal, një vizion ishte krijtësisht i domosdoshëm për të. Ai nuk mund të punonte pa të. E dhe kjo shpjegon gjërësin e pikpamjeve të ti dhe për masave e veprimeve të ti. Sy që vështrojnë ka plot, sy që shikojnë janë të rral. Farisent e vështronin pjetrin dhe shikonin vetëm një pajshkatar të pashkolluar të pa dëjnë për t'i hedhur një vështrim të dytë. Jezusi e pa pjetrin si një profet dhe predikues, shenëtor dhe dretues, i cilin dihmonë, në këthimin për mbys të botës. Vizioni përfshin optimizëm dhe shpres. Pesimisti shikon vështirësi në gjdo mundësi. Optimisti shikon mundësi në gjdo vështirësi. Pesimisti ka prirjen t'i frenoj njerëzit me vizion që duan të qajnë për para. Kujdesi duhet të luaj rolin e ti. Personi i kujdeshëm e ndihmon drejtuesin optimist të jetë realist. Ne të gjithë jetojmë në një bot reale kufizimesh dhe inerties. Të kriteret e kujdesshëm nxjerrin mësime të vlefshme nga historia dhe tradita, por rrezikojnë të robërohen nga e kaluara. Personi që i shikon vështirësit aq qartë sa që nuk dallon mundësitë, nuk mund të frymëzojë një vizion të të tjerët. Browning përshkroi kështu optimistin kurajoz. A i që nuk ka thyër kur shpinën, por ka mashuar shuar duke mos dyshuar kur që rejt do të shpërndahen, duke mos ndërruar as njëherë që edhe pse drejta mund të mund dhe i keqë, gabimit do të triumfonte. Vizioni që në nisma, dhe historia është në anën e besimit që shkakton nisma. Personi me vizion, dërme hapa të reja besimi, duke ka përcuer honet dhe pengesat duke mos luajtur duke qenë sigurt por as duke ndërmarr rreziqe prej budallaj. Në lidhje me kryepeshkopin Maul është shkruar. Ishte një shënjë madhështisë së tij që nuk ishte kurrë para moshës së tij apo tepër larg saj. Ai ishte në radhën e parë dhe mjaft larg përpara, aq sa për të drejtuar marshin. Ai gjithmonë kapte horizontet e reja dhe ishte i hapur për ide të reja në një mosh kur shumë veta, kishin prirjen t'i linin gjërat të shkonin si të donin. Drejtuesit, nëzjerin mësime nga e kaluara, por nuk e sakrifikojnë kur të artmen, thjesht për hirtë të vazhdimësis. Njerëzit me vizion, i peshojnë vendimet që i përkasin së artmes. Historie e së kaluarës nuk mund të rishkruhet. Një vizion pa një detyr, e bën njeri unë vizionarë, Një dëtyr pa një vizion, është një mund që shkon kod. Një vizion me një dëtyr e bëndika një misionar. Mençuria Mençuria është aftësia për të vërë në përdorim njohurin, një furin. Një kombinim i daldimit, i gjykimit, i urtësis dhe i fuqive të tjera të njashme. Në shkrimë, ajo është gjukimi i drejt në lidhje me të vërtetën shpirtërore dhe morale. Nëse njohuria është akumulimi fakteve dhe inteligenca është vilimi i arsyes, atëherë mençuria është dalimi qëllor. Ajo është njohuria për thelbin e gjërave. Mençuria përshin njohjen e përëndis dhe mprehtësin e zemrës njërzore. Më tepër se njohuri, ajo është zbatimi i drejtë i njohurisë në çështjet morale dhe shpirtërore, në trajtimin e dilemave, në zgjidhjen e marrëdhënieve komplekse. Mençuria është në nëntë të dhjetat një qështje të qënit i mënqur në korë Theodore Roosevelt. Shumica prej nesh janë mjaftë shpesh të mënqur pas i njarja ka ndodhur. Mënquria jebë drejt peshim drejtuesit dhe e ndihmon që të shmang për qëndrimin e gjërat të çuditshme dhe ekstravagancën. Nëse njohuria vjen nëpërmjet studimit, mençuria vjen nga mbushja me frymën e shenjtë. Vetëm atëherë mund ta zbatoj me korrektësi një drejtues njohurinë e marr. Plot me mençuri, ishte një nga kërkesat dhe madje edhe për drejtuesit e dorës së dytë në kishën e hershme. Veprat e Apostullëve kapitulli 6 vargu 3. Njohuria dhe mençuria, larg të çënit një e vetme, shpeshherë nuk kanë lidhje. Njohuria banon në mendje të të mbushura me mendime të njerëzve të tjerë. Mençuria në mendje të vëmendshme ndaj vetes. Njohuria e shkrenare, që ai ka mësuar kaq shumë, mençuria është e përulur, që ai nuk di më tepër. Hoste e dinte se sa rëndësik ishte menquria për drejtuesit. Nda ja i tha, kur dikush në e mbajtësit e një pozite zyrtare, kërkom bindje nga një tjetër pa respektuar arsyet dhe ndërgjegje në këti të fundit, ky është shpirti i tiranis. Kur nga nga tjetër, duke që një kujdes shumë dhe i dhemshur, me ante lutjes, fuqis shpirtërore dhe menquris e këthjelët, njeri u është në gjëndje të ndikoj dhe të ndryqoj një tjetër në mënyrë që për mes arsyes dhe ndërgjegjës së vet, të drejtojt për të ndryshuar një rjedh veprimi dhe të marrë një tjetër, kjo është u dhejësia e vërtet shpirëtërore. Lutja e palit për të kryshterët në kolose, duhet jetë gjithmonë në buzë tona. Të umbush me njohje në vullnetit të ti, me gjdo urtë të si dhe menquri prymërore. Kolosianve, kapitulli një vargunëndë. Vendimi Kur i zotron të gjitha faktet, vendimet të shpejta dhe të qarta janë shënja e drejtu të vërtet. Një njëri vizionar mund të shikoj, por një drejtues e së duhet vendos. Një person impulsiv duhet jeti shpeht në shpreje në preferencave, por një drejtues duhet i peshoj faktet dhe ti marrë vendimet mbi premisat të sakta. Sa po është i sigur për vullnetin e përëndisë, Një drejtues shpirtëror sulet në veprim, pa marrë parasysh pasojat. Duke u përpjekur të arri i synimin, drejtuesi nuk e këthen as njëherë kokën brapa dhe as nuk logarit strategia ratisjeje nëse plani do të dështoj. Një drejtuesi vërtet nuk u a edhë fajna po përgjësim vartësve të ti. Abrahami u tregua një vendimarës i shpejt dhe i kthjellët gjatë krizës në Sodom, dhe shpëtimit të lotit, të këzanafila kapitulli 14. Në mardhënjet që kishte me lotin, Abrahami të si në anën aktive, ashtu dhe atë pasive të shpirtë shmëris. Në dorëzimin jo egoist të së drejtës të ti për të, të zjedhur kulotat, Abrahami të regoj hirim pasiv të perëndi shmëris. Por kur loti u zurob gjatë betejës e Sodomës, të këzanafila kapitulli 14, Abrahami të rgoj vendimarjet dhe nisi me njëherë. Me shumë gudzim, a jendoj që armikun dhe korri fitore. Me gjithëse armiku, kishte e përsi në numër. Ky është besimi i vërtet. Mojsi u bëdrejtue si Izraelit dhe u identifikua me sklevrit e brinjë dhe vuajtjet e tyre. Kto ishim vendimet të për të rëndësishme. Ky është besimi i vërtetë. Pyetja e parë e palit, pas kthimit të tij dramatik në besim, ishte: Ç'të bëj Zot? Pa nguruar, Pali veproi mbi njohurinë e tij të, të re për Krishtin si hyni. Që të rrije në dritë, duhej ta ndiqej atë. Që të të ngarkoheshin detyra, duhej që ti kryejë ato. Lista e shenjtorëve të Hebrejve 11 është një studim i vizionit dhe i vendimit. Ata pan vizionin, llogaritën koston, morë vendimin dhe filluan të avini në jetë. E, jet. e njëtë alvizje është e dukshme dhe në jetët e drejtuesve të më dhejnë misionar. Kerry e pa misionin dhe vizionin e ti në catering dhe mori vendimin për indin. Me gjithë se vështirësit për të shkuar atje ishin një ashtë zakonisht të më dhaja. Livingston e pa vizionin për dëmbardonin, mori vendimin e ti, më poshti të gjitha pengesat dhe unis për në Afrik rrethanat nuk mund t'i pengojnë njerës të tillë dhe as vështirësit nuk mund t'i zbrapsin. Nëse drejtuesi shpirtëror duhet marrë një vendim, a i nuk do të ashtu për më vonë dhe as nuk do të lëkundet pasi ta këtë marrë. Vendimi sinë qertë, por i gabuar, është me i kejtë sisa një qëndrim me gjusëm zemret, apo të lëmbat se prove, apo i pavendosur. vendosur. për më një vendim, është një lojë si të kënaqesh me status quo-në, në vënd në mëro. Në shumicën e vëndeve, elementi i kyç nuk është të dishë se qëfar të bësh, por të jetosh me rezultatet. Charles Kauman kishte reputacionin e një njeriu me qëllime në jetë. Sytë e ti ishin ngulitur në një objekt të madhë. Për të, vizioni ishte hapi i parë në planin e veprimit. Momentin që a i e ndjente se kishte një mundësi, nuk e zin të vëndi deri sa arritjet filonin të bëheshin reale. Një djaliri, i cili filloj pun në shërbimin e rojave bregdetare, u thirë së bashku me ekuipajin e ti në një operacion të vështirë shpëtimi në mes të një stuhijet të madhe. I frikësuar, ndërsa shiu dhe era i rrihnin fytyrën, djaloshi i thirë i kapitenit të ti dhe i tha, nuk kemi për të këthyrë më, kapiteni u përgjyqë ne nuk kemi përse të këthemi, por tani duhet të shkojmë. Kuraja Drejtuesve u duhet shumë kuraj. Kuraj morale gjithmon edhe shpesh edhe kuraj fizike. Kuraja është ajo cilësie mëndjes e cila i bërën me vendosë mëri, me rreziqet apo vështirësit, pa pasur frikë e pa u dekurajuar. Pali e pranoi që kishte njohur frikën në jetën e tij, por ajo nuk e kishte penguar asnjëherë. Un kam qenë ju me dobësi, me frikë dhe drithërim të madhe. Shkruan ai tek letra e parë e Korintasve kapitulli 2 vargu 3. Por folja qen në fakt është erdha. Ai nuk qëndroi në shtëpi i frikësuar nga udhëtimi pali e pranon që përjetoj konflikte nga jashtë dhe frik nga brenda. A i nuk e kërkonte vetë rezikun, por nuk e la atë kur që ta pengonte në kryerien e punës së mjeshtrit. Martin Luteri ishte ndër njerëzit më të prafrikshëm që kanë jetuar ndër një herë. Kur unis në ultimin e ti për në worms, për të përbalur me pyetjet dhe kundështit që mësimet e ti kishin kryuar, a i tha, nga unë mund të prisni gjithë shkaë, përveç frikës apo dorëzimit. Unë nuk do t'jam bath, dhe ashë më pak do të heqë dorë. Shokët e ti e paralajmëruan për rezicet. Disa ju përgjëruan të mos shkonte, por luteri nuk u avin të veshin. Të mos shkoj në Worms, tha i, unë do të shkoj në Worms edhe si kur atje të ketë, po aqë djaj sa edhe tjegula në përçati. Më pas, kur Luteri u paraqit në oborin e perandorit Karli i Pest, ju të regua një tur me gjërat që kishtë shkruar dhe ju bëthirje që të hiqte dorë prej t'yre. Luteri u përgjyqë, nëse nuk u dëzoem dhe bindem me prova nga shkrimet e shenta, ose me arsyet të shëndoshat të hapura të qarta e specifike, atëherë unë nuk mundem dhe nuk do të heqë dorë, sepse nuk është asë sigurt dhe as e mençur të veprosh kundër ndërgjegjes. Pastaj, ka të ngjarë të ketë shtuar. Ja ku jam. Nuk mund të bëj gjë tjetër. Perëndi, më ndihmo. Amen. Pak ditë përpara vdekjes së tij, Luteri i kujtoi atë ditë. Nuk kisha frikë nga asgjë. Perëndia mund të bëjë jashtëzakonisht të guximshëm. Jo të gjithë kanë natyrë kurajoze. Disa njerëz nga natyra janë më të ndrojtur se saluteri, Por edhe nëse jenëmi më të gudzimshëm apo të tërhequr, përëndia i thëret drejtuesi të kenë kuraj dhe të mos kapitulojnë nga frika. Një thiri e tilë, për të pasur kuraj, do të ishte disie pa kuptimt nëse askush nuk do të friksojnë nga azgjë. Shqyrtoni këto dy deklaratat të ndryshme. Me dyër er të mbyllura nga frika e brejnëve, Gjoni, kapitulli 20, vargu 19, dhe kurpan kurajin e pjetrit dhe gjonit, veprat kapitulli 4, vargu 13. Kto deklarata përshkruajnë të njëtë të dishepuj dhe të njëtë në kundështi. Qëndodhimi dis të parës dhe të dytës, ndryshimi është fryma e shendë. Të gjitha ta unë bushën me frimën e shendë, veprat kapitulli 2, vargu 4 dhe kur frymës së shenjtë jepet kontroll mbi personalitetin, ai nuk na jep një frymë frike, por force. Drejtuesit guximtar i përballin me gjakftotësi situatat e pakëndshme e shkatarruese dhe më pas veprojnë me vendosmëri për të nxjerrë diçka të mirë nga ai problem, edhe nëse veprimi i tyre nuk u pëlqen të tjerëve. Udhëheqësia gjithmonë përballet me plagështinë natyrshme njerëzore dhe me kundërshtinë për kuraja, vazhdon me detyren deri sa ajo të përfundoj. Njerëzit presin që drejtuesit jenë të qetë dhe të gudzimshëm gjatë një krize, ndërkoj që të tjerve u ikën mëndja, Drejture. drejtuesit u japin forcë pasuesve në mes të shmangjeve de kurajuese dhe kthesave shkatërrimtare. Gjatë përbaljes me ushtrite pa më shishme të sena shëribit, Ezekia bëri përgatitjet e tij ushtarake dhe pastaj u mor me ngritjen e moralit e të njerëzve të tij. Tregouni të fortë detrima, u tha ai. Mos krini frikë dhe mos u tronditni para mbretit të Asiris dhe para Moris që është me të. Me të është një krah prej mishi, por me ne është Zoti Perëndia ynë, për të na ndihmuar dhe për të luftuar në betejat tona. Dhe pastaj, Shkrimet raportojnë që populli u qetcua nga fjalët e Ezekias, mbretit të Judës. 2 Kronikave, kapitulli 32, vargjet 7-8. Ja, kjo është ulësi aktive dhe e fortë. Për ulësi për ullësia është shënja daluese e drejtuesit shpirëtëror. Krishti u thadë dishepujve të, të pujë ti, që t'i këthejnë shpinën qëndrimeve krenare prej despotëve oriental, dhe në vënd të tyre, të mërën në e ullët të një shërbetori. Si në kohët e lashta, edhe sot e kësaj dite, për ullësia është gjëja më pak e admiruar në qarqet politike e në ato të biznesit. Por mos u shqetsoni, drejtuesi shpirëtërorë, do të zgjedhë rrugën e fshet të shërbimit sakrifikues dhe aprovimin e përëndis dhe jo vetë deklarimin për të rënësy të botës. Shpesh e konsiderojmë gjom pak zorin të madhë për shkak të elekuencës e zjartë të ti dhe të denoncimeve therëse për gjërat e këshia të, të kohës të ti. Fjallët e ti shpuan dhe ekspozuan zemrat e shumë sunduesve të rëndësishëm, por madhështia e ti u shpalos në një pohim pa fundësisht të mënqur. A i duhet të rritet dhe unë të zvoglohem. Gjoni kapitulli 3, vargu 30. Këtu, madhështia shpirtërore e gjonit duket me qartë dhe më shumë se ku do tjetër. Për ulesia e një drejtuesi, duhet të rritet me kalimin e viteve, ashtu si qëndrimet dhe cilësit e tjera. Vinire për parimin e palit në hirin e për ulesis në fillim të shërbesës së tij ai pranoi. Un jam i vogël ndër apostujt dhe, dhe as e meritoj të quhem i till. Letra e parë e Korintasve kapitulli 15 vargu 9. Më vonë ai tha vullnetarisht: Un jam i vogël nga më të vegjëlit e njerëzve të Perëndis. Efesianëve kapitulli 3 vargu 8. Afër fundit jetës së tij të, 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 të përkatësisë. Krishti Jezus erdi në këtë botë për të shpëtuar mëkatarët. Më katarët nga të cilët un jam më i keqë. Letra e parë e Timoteut, kapitulli 1 vargu 15. William Lowe shkrua në librin e ti klasik mbi për pushtimin, thirje serioze, kështu. Letijet gjdo dit një dit për ulesie, zbrit edhe ti dhe bashko me të gjitha do bësit dhe lëngatat e krijesave të tjera si ti. Mbulo do e tyre, dua i gjërat e shkërqyre që bëjnë inkurajoi virtytet e tyre, ndihmoi për gjërat që u mungojnë, gëzohu në begatin e tyre, ji dhëmshur për shqetësimet e tyre. Pranoi u amiqsin, mos u aver sjelljet e tyre të këqija. Fal dasha keqsinë e tyre. Je një shërbëtor i shërbëtorëve dhe bëj detyrat më të ulta të njerëzve më të ulët. Një herë, kur Samuel Brengle ju prezantua si i madhi doktor Brengle, a i shënoj në ditarin e ti. Nëse u dukemi mi Zoti me mëshirë po më ndihmon të shikoj se sa absolutisht asgjë jam pa të dhe po më ndihmon ta konsideroj veten të vogël. Ai më përdor, por unë jam kaq i shqetësuar që ai të më përdor dhe që puna të kryhet prej meje. Sapata nuk mund të krenohet për pemët që ka prerë. Pa druvarin, ajo nuk do të mundte të, të bënte asgjë a i e bëri, a i e mprehu dhe a i e përdori. Në qastin kura i e hethë më njanë, a jo bëhet vetëm një hekurishte e vjetër. O sa dua që të mos e haroj kur këtë gjë. Dretu e si shpirtirori sotëm, është a i që punon me gëzim si ndihmës dhe bashkëpuntorë, duke ndihmuar me përullje një tjetër që të arri gjërat më dha. Robert Morrison i kinës shkroj, Unë mendoj se gabimi i madhë në misionet tona, është se askush nuk pëlqen të jetë i dyti. Integriteti dhe sinceriteti Pali foli për dështimet dhe sukseset e ti me një sinceritet të tjilë, sa shumë pak prej nesh janë të përgatitur për ta kopjuar edhe për para këthimit të ti në besim, a i shërbeu me sinceritet për ndisë. Letra e 2 të Timoteut, kapitulli një vargu 3 Dhe me shumë dëshmëri personale. Mavona i shkroj, në krishtin e flasim me sinceritet për para për ndisë. Letra e 2 të Korintasve, kapitulli 2 vargu 17 Ka dy cilësit u dhe eqsis, të cilat ishin e ligjit përëndis për Izraelitët. Perëndia do që njerëzit e tij të tregojnë një karakter transparent, të hapur dhe të pafajshëm ndaj dredhive. Një biznesmen i shquar, njeri ju përgjith kështu një pjëtje. Nëse do të më duaj të përcaktoja se cila është cilësia më e rëndësishme e një krye menageri, do të thosha integriteti personal. Sigurisht që drejtuesi shpirtëror duhet jeti sinqert në premtimet e ti, Besnik në krujerin e detujrës, i drejt në financa, besnik në shërbime dhe i ndeshëm në të folur.